Por janë shumë të dashur dhe të veçantë dhe fëmijë me autizëm. Shumë. Unë nuk di, tash po kthena personalisht, çka kisha bë, mos ta kisha pas yllën, kështu që si është, se ma mbush ditën me plot gëzim, se ai është i lumtur, ai është i mirë, është i zgjuar në atë fushën e vet. Kështu që vetëm ato nana që i kanë fëmijët me autizëm ne të punojnë sa më shumë, ne të japin dashni më shumë fëmijëve, edhe besoj që do të kalohet. Se edhe nuk kam qenë, ne të integrojnë shoqëni, ne të na ndihmon shteti pak më tepër. Edhe unë nuk kam qenë, kur e kom diagnostifiku djalin moshën që ka pas në atë kohë 2 vjet, 3 vjet, s'kam qenë, ka qenë si jam tash, po me kohë njeri mësohet, jeton me autizmin, po kështu që... Vetëm informohesh në shtapë. Vetëm informohesh ma tepër edhe kupton edhe një botë tjetër, po. Faleminderit që çdo herë jap, do thotë, mendimet të tilla pozitive. Dhe faleminderit për kohën që ndonë, doktor. Për Rusia juaj, nëse ma thuani, çfarë të rekomandoni për nanat? Unë rekomandoj gjitha nanave që mos të shqetësohen nga lajmi fillimisht. Do të thonë, të bindin se parasamoli nuk është një preparat që shkakton probleme edhe ka efektet mëdha anësore. Në anën tjetër, edhe ato që e kam përdor, mos të kenë shqetësime, por çka është më e rëndësishme që të gjitha nanat të cilat kanë shqetësime para praktikisht të konsultohen me mjekun për terapinë edhe dozën që rekomandohet për më marrë. Kjo është shumë sepse kemi doza të ndryshme dhe kanjëherë kemi edhe venoz parasamol që faktikisht mund me kanë dozë më e madhe dhe normalisht abuzimet me doza mos me u bë. Kjo është porosi shumë me rëndësi. Faleminderit shumë për kohën që e keni dhënë për ne dhe shikuesit tonë. Faleminderit edhe ju për ftesën.